Mashtranca dhe opozita pritet të përfshinë në një tjetër debat mjaft të fortë i cili sërish ka të bëjë me institucionin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Pavarësisht faktit se kjo forcë politike përmes kreut të saj Edi Rama ka paralajmëruar bojkotin e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve pas vendimeve që ky fundit mori për djegjen e fletëve të votimit, vjen edhe një tjetër reagim po nga ky institucion. Kreu i KQZ-s Arben Ristani ka dërguar një letër parlamentit ku i kërkon të zëvendësojnë nën kryetaren e këtij institucioni Dëshira Subashi, pasi sipas tij Zonja Subashit i mbaron mandati. Kreu i KQZ ka mbështetur kërkesën e tij në Ligjin për sigurimet shoqërore në Republikën e Shqipërisë, i cili parashikon moshën e daljes në pension 60 vjeç për femrat. Në muajin shkurt Zonja Subashi mbush 60 vjeç e për këtë arsye duhet të dalë në pension sipas kësaj shkrese dhe përpara parlamentit lind nevoja për ndryshimin e saj. Por Zonja Subashi thotë se është në dieni të kësaj letre të dërguar nga Ristani institucionit të parlamentit, por ajo e shikon tërësisht të pavend. Si pasaj në këtë letër, Ristani referohet nenit 18.b dhe 19 të kodit zgjedhor, por si pasaj kodit zgjedhor nuk përcakton mosh për antarët e ti, por në nenin 17 përcakton se paga dhe privilegjet antarit të KQZ-s janë të njëta me pagën e privilegjet e antarit të gjukatës të lartë, të cilet mund të dali në pension në moshën 65 vjeç. Por këta arsye si pas zonjës Subashi, ajo gëzon të drejtën e ezaurimit të mandatit të saj. Ky me sa duke do tjetë dhe debati më i fundit mes mazhorancës dhe opozitës për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Punimet e këti komisionin në seancën e fundit opozita i ka bojkotuar, ndërsa edhe vetë Zoti Rama ka paralajmëruar bojkotin tërësor të këti institucioni.